letra e Abraham Lincoln, drejtuar mësuesit të birit para 184 vjetësh. Presidenti 16 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Abraham Lincoln, e dinte vlerën e dijes dhe të mësuarit në jetë. Për këtë, ai kishte vendosur që mësuesit të djalit të tij t'i shkruante në formë përkujtimi rreth mënyrës se si duhet trajtuar një fëmijë i vogël. Lincoln i kishte renditur mësuesit të djalit të tij pikërisht në ditën e parë të shkollës një sër arsyesh dhe mësime të arta, të cilat dëshironte që djali i tij t'i mësonte nga mësuesi. Në letër shkruaj: Abraham Lincoln, të shkruar në vitin 1830. Mësuesi i nderuar, djali im sot e fillon shkollën. Pas pak, gjithçka do të jetë për të e çuditshme dhe e re. Prandaj do të doja ta trajtoni të butësisht. Është një aventurë që ai do ta marrë me vete në për të gjitha kontinentet. Të tilla aventura që ndoshta mund të përfshin luftra, tragjedi dhe fatkeqësi. Ta jetosh këtë jetë, të duhet besim, dashuri dhe kurajo. Për këtë i dashur mësues, do ju lutesha ta merrnit për dore e t'i mësonit gjërat që do t'i duhen t'i di. Mësojeni atë, por butësisht nëse mundeni. Mësojeni se për çdo armik, ekziston një mik. Ati do t'i duhet të mësoj se jo të gjithë njerëzit janë të drejtë, se jo të gjithë njerëzit janë të sinqertë. Megjithatë, mësojeni se për çdo faqezi ka një hero dhe se për çdo politikan egoist jeton një lider i përkushtuar. Mësojeni nëse mundeni se 10 cent të fituar kanë shumë të tepër vlerë se 1 dollar i gjetur. Në shkollë mësues është shumë e ndershme të dështosh se të mashtrosh. Mësojeni atë si të humb hishëm dhe si t'i gëzohet fitores kur ai fiton. Mësojeni të jeti mirë me njerëzit e mirë dhe i ashpër me njerëzit e ashpër. Mundohuni t'i qëndroj sa më larg zilis, nëse do të mundeni, dhe mësojeni sekretin e një busqeshe jetë çiltër. Mësojeni po të jetë mundur, si të qesh kur të jeti trishtuar, dhe se të derdhësh lot, nuk është as pak turp. Mësojeni se mund të ketë dështim të ndershëm dhe fitore të turpshme. Mësojeni t'i përqesh cinikët. Mësojeni nëse mundeni të zbuloj mrekullinë e leximit të librave, por gjithashtu i jepni edhe kohën e mjaftueshme për të kundruar misterin e përjetshëm të fluturimit të zogjve në qiell, të bletëve në diell e të luleve mbi një kodër të gjelbër. Mësojeni të ketë besim në idetë e tij dhe nëse të gjithë do t'i thonë se janë të gabuara. Mundohuni t'i mësoni birit tim forcën për të mos e ndjekur turmën edhe kur të gjithë vrapojnë pas fitimtarit. Mësojeni të dëgjoj me vëmendje çdo njeri, por gjithashtu të shoshis të gjitha të që dëgjon në sitën e së përtetës dhe të marrë veç të mirën. Mësojeni ati se si të shes talentin dhe zgjuarsin e ti të kofertuesi më i lartë, por mos të pranoj kur as një loj qmimi për shpirtin dhe zemrën. Lejojeni të ketë kurajën për të qeni padurueshëm. Lejojeni të ketë durimin për të qenë trim. Mësojeni atë të ketë besim sublim të këpet vetja, sepse atëherë ai do të ketë gjithmonë besim sublim në njerëzimin dhe në Zotin. Këto janë kërkesat mësues, por ju bëni më të mirën që mundeni. Ai është fëmijë i vogël dhe i mirë, dhe është biri im. Me respekt, Abraham Lincoln. Nxënës të dashur dhe mësues të nderuar, Zoti ju dhënë sukses në misionin tuaj të artë, në misionin drejt dijes.